Una, do përshëndesja mamën time që përballë ke kamerën këtu. Po, mamën time që është munduar të kontaktoj me gjithë banorët që kanë dalë nga shtëpia, dhe pse ajo nuk është e diallëzuar kështu. Dhe unë si kam thënë, mos kontakto me njerëz se ju jep informacion kot pa lidhje të provokojnë të bëjnë. Se s'ta kam thënë. Unë e di që jeti një njeriu mirë, një njeriu dashur. Po këtu jemi loj, kur dalim, i takon, e kupton? Kaq. Përshëndes gjithë familjen time dhe gjithë familjet tuaja këtu. Edhe na bëni Allah na ju që është mëzirë këtu. Për të adër loje, këtu jam unë, unë kam 5 minut që i në loje jemi. Bravo. Edhe suksese në kush e meriton të afitoj. Respekt e bërë gjithë mi, shokët patriota, shqipe të dhe janë, që më kanë sjellë deri këtu ku jam. Lola? Falenderoj dhe baba Valonin, Antigonën, Ardisën, gjithë stafin që i kam mërzitur për atë lojën e topin. E që më kanë sjellë këtu, që më kanë pranuar këtu. Respektet. Unë do t'i thoja publiku tonë të Ismajomit, sepse publiku jonë kanë ndjekë edhe seancët e tjera, kush nga kanë ndjekë neve. Do t'i thoja shumë faleminderit për kohën që nga kanë dedikuar, për mërzitin se shpeshherë janë përgjigjur me mesaje, edhe janë shqetësuar e mërzitur. Kur ka qenë loja me Fatmirin, u acarua publiku shumë, që kryom lojen me Vloran edhe Gjesin. Me të vërtet, aty e kam kuptu që publiku e shumë i përfshirë në lojën tonë këto mrejna. Do ha unë ndru kur dalë për këtë pjesë. Do t'i kërkoja falje për eskalime tona, se mbi gjitha jemi njerëz. Kjo është reality dhe kjo ka qenë jetë ajo 24 orë, mbi 24, kemi qenë prezent me publikun. Do t'i thoja faleminderit shumë që na solli deri këtu, se ne jemi 7 finalistët. Qa mi thanë, ju duham shumë, respekte për gjithë. Lora, diçka për të fundit për publikun? Mi faleminderit që në kam të ndërë këtë të dhejnë. Dhe me ju thonë që jeni edhe ju matë mirë të meneve bashkë. Bravo! Gjesi? Desha të falenderoj atë gjithë shoqërin time, gjithë publikun që më kam bështetur, edhe ata që së më kam bështetur. Desha të falenderoja Valonin, Antigonën, Ardisin, gjithë stafin të mbrapa, edhe do më mungoj shumë. Të mbërësira për fund është familjen time, mamin tim që e gjendet 24 në 7 familjet më i pranë. Like. Edhe të gjithë familjarët, e fëmijët, e gjithë banorëve tu, e nënat. Që të shkijë këta, në këtë bëjmë gabime, ama kanë bërë se cili ka karakterin e vetë, dhe t'jenë krenarë për fëmijët që kanë. Unë dhe të mbyllja me një frazë të Einsteinit, ku thotë që ne bëjmë më të mirat. Ju jeni shtatë që jam më e mirë, që ka arritur dhe në këto momente. A bëju një mbyllje? Ju uroj se cilit nga ju fitora, fitoft më i mirë, dhe publiku e falenderoj që ju ka çuar drejt këtu, sepse ka parë një gjë të veçantë tek ju, se kot nuk i kishte sjell drejt këtu, ju kishte nxjerrë që javën e parë. Ju uroj sukses e Rinesës, liderit Kenit, Fatmirit, Lorës, Klevisit, Lolës, fitoft më i mirë edhe fat në jetë edhe kudo që të shkeni. Shumë goja gjithashtu dhe ty. Edhe Gjesin, edhe Gjesin. Edhe Gjesin. Edhe Gjesin. Faleminderit. Po, po, e, po, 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 zonjë, ku po shkoni, falem derit shumë. Uiii! Po, më nga shtik shtik, po, më do bësh shokë një shabra? Do bësh një shokë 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 Okay. Oh,
çaj zamëtime. Çaj harro, harro vaje më dy. Kusha për sukses. Domino. Kusha. O që të më marri mami. O atë. O da li qosi. O të më marri mami. O fratello. Dhe fërë. O da li qosi.